Të dashur miq, mirë se erdhët në hapsirën tonë për ushtrim dhe relaksim. Emri im është Ivana dhe sot dua të mendojmë për modestinë tonë dhe të pyesim veten nëse bananja mburret sa e shishme është, nëse lulja mburret sa mirë mbaner. Jo, ato vetëm vinë me erë të mirë e janë më të shishme në botë dhe prandaj ne i duam dhe kudo i lavdrojmë. Nuk ka nevoj vetë të mburemi. Duhet që veprat tona të flasin për ne. Modestia jonë gjithmonë do të na bëjë më të bukur e më të mirë në sytë e të tjerëve. Gjithmonë është mirë të përmirsohemi dhe gjithmonë është mirë të mësojmë gjërat e reja. Por jo që të fitojmë lavdrime e dikush të na thotë bravo. Do të thonë, por kur ne do të mundohemi dhe investojmë, s'ka rëndësi nëse kemi telefonin më të ri dhe s'ka rëndësi çfar nota më të mira se të tjerët kemi. Me rëndësi është të investojmë dhe mundohemi. Dhe tani, edhe pse jemi në plazh dhe si jemi në diell, dua të ushtroj të notojmë. Dua t'ju ftoj këtu, në këtë hapsirën tonë, të mësojmë. Prandaj, në fillim, do shtrihemi në stomak, mirë, fort, dhe do mendojmë se para nesh, mbajmë një gomë dhe noto me këmbët. Noto, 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 mbaj. Dhe mendo se je në ujë, mendo se është verë, mendo se je me pushime. Dhe mendoj se tani jemi gati të lëshojmë gomën dhe të fillojmë të notojmë mirë. Të hapim duar, të lëvizim në për uj. Kështu dhe ushtrojmë, por edhe qlodhemi, relaksohemi. Por nëse duam të notojmë më shpejt, duhet të lëvizim me duart, të godasim me këmbë, në njërën anë, në anën tjetër. Dhe nëse shohim delfinët, si ata kërcej në ujë dhe të gëzohemi. Pusho pak në barkë. Nuk është lehtë të notosh, por është e shëndetshme dhe e bukur për ne. Përsëri, do ta përsërisim këtë. Do e marrim gomën para nesh. Me këmbë do notojmë. Të jenë të fort, të naqojnë aty ku duhet. Dhe nga dalë, do të fillojmë vetë të notojmë. Të hapim duart. Dhe kështu, bëhemi të fort dhe të gatshëm për këtë verë, që të mund të notojmë dhe më shpejt. Me duart të lëvizim. Dhe në fund, kur do të shohim delfinet, me ta të kërcejmë. Mirë! Dhe nëse jemi lodhur, në barkë, në faqe të shtrihemi, të marim frymë. Dhe nëse jemi gati, të dashur fëmijë, sfida e fundit, përsëritja e fundit, do ta mbajmë atë gomën para nesh. Këmbë do t'i nxehim. Dhe kur do të jemi gati, do i lëshojmë, do fillojmë të notojmë dhe me duart hapur, do fillojmë të lëvizim. Mendoj ato ujë para teje. Dhe fillo fort të godasësh me duart dhe me kokën në njërën anë dhe në anën tjetër. Që të arri shpejt të delfinët dhe të kërcejmë disa herë pas tyre. Dhe kur lodhemi, vendo se faqe në duart dhe mendo se jetani në një dyshek. Djeli të ngrohë, ujë të lëkundë. Sa ndjenjë mirë. Askush s'duhet të na lavdroj,
askush nuk duhet të na thot bravo. Prandaj miq, gjithmonë duhet të përpiqemi të mësojmë diçka të re dhe bota do të na thot bravo kur duhet. Por, ne kurs do jemi shumë të rëndësishëm për shkak të kësaj, por do mësojmë të jemi modest dhe të kënaqur. Faleminderit fëmijë për këtë orë notimi. Vërtet më çoi në det. Në verë, në pushime. Shpresoj të shihemi në emisionin e ardhshëm kudo që do të na çojë bota. Mirupafshim!